çfarë dallimi ka që kujton vdekjen për atë që kujton vdekjen? Kujtimi vdekjes nuk duhet të shndrohet në vezvese. Që pastaj njeriu thotë kam vdek, më shkaktu panik, s'bën kështu. Kjo është vezvese e shejtanit, do të më ikë pikëson. Mirë, po më kujtu vdekjen që me të inkurajuar me vopën të mira, me përshpejtu pendimin, apo me u mjaftu ma që kemës me lakmua që nuk ta kanë, vdekja rahaton këto punë shumë mirë. Nëse njëri kujton vdekjen, nuk thotë do ta bëj nesër, jo, ato s'po bëj për vështirë, s'është dihet nesër. Atë vdekja, do më thonë, vdekja i përshpejton afat të punëve. Një punë që ke bunjet me kry për një muj, dhe kry për një javë. Nëse është të mundshme. Prandaj, vdekja duhet ketë një impact, një ndikim pozitiv njëtën tonë. Dhe dalimi pasë është i qartë mes ati që e kujton vdekjen dhe jeton me vdekjen dhe ati që fare se kujton. Mjafton dalimi se i pari është me i vëmendshëm, me i kujdesshëm, e i tjetër është i përfshirë nga habia, nga fleti, nga hutia, kështu me radhë. Mjafton kjo. E mos flasim për punët e tjera. Ai që e kujton vdekjen e ka adhurim më cilësor për dalim nga ai që nuk e kujton vdekjen, që mund të ketë adhurimin rutinor e dalime të tjera të shumta që nuk është tash kuami për ndërgjithë. Mirë.